Kanë filluar një anketë, nga ku fituesi i vjet ka dalë mbrojtësi i Elbasanit Nikolla Karçe. Unë kam nderin dhe kënaqësinë që të përfaqësoj tifozerinë elbasanase, pasi ato më kanë ftuar si tifoz nderi, këtu dhe të jem këtu sot mes jush. Dua të përshëndes klubin e Elbasanit për bashkëpunimin, pasi pa bashkëpunim me të s'mund të bëhet asgjë. Dhe të gjithë tifozët, në veçanti ato që janë në shtete që s'mund të marrin pjesë këtu, po që kanë kontribu edhe pse në distancë, domethënë duke sjellë kupa dhe dhurata të tjera. Do ftoja presidentin Arben Lape që t'i dorëzonin kupën në këto momente Karçerit. Unë e përgjithësisht do të falenderoj Presidentën që ka të dhe të rezultat. Për zgjedhjen e dorës që kanë dhënë, unë është një sportist që meriton me të vërtetë të çmim, dhe një sportist më të mirë. Por do të njoftoj tifozerinë e Elbasanit sot Karçeri firmos për 2 vjet rresht si kryetar i ekipit të Elbasanit. Do ta falenderoj. Pavarësisht se ne nuk i realizuam objektivat, unë do ta falenderoj për ato të që ka dhënë si sportist, për që e meriton çdo kompliment. Do t'i uroj sukses. Për nuk vite. Lajmësia është e veçantë në momente që ato ka realizuar shumë objektive që i bukuret. Por edhe këtë sukses është përfytyrë e suksesin me gjithë pune dhe sakrifice, normalisht Karçeri ka qenë pjesë e atij shpirti që ka shkuar bashkërisht në futbollit, atij shpirti sakrificës që ka kaq kohë që të kryetë e Elbasanit të sukses, dua patjetër të ndaloj. Po të kemi e kemi që Karçeri është pjesë e Elbasanit, është pjesë e komunitetit të Elbasanit, dhe ai vetë thotë që e ka mbështetur të futbollin e Elbasanit, dhe ju uroj sukses e sukses. Prende, jemi që këtu në gjithë pastaj, jemi këtu. Edhe jemi këtu. Unë desha të falenderoj në radhë parë gjithë tifo grupin tonë, i cili për të dytin vit radhazi bëri të mundur sondazhin për përzgjedhjen e lojtarit më të mirë të vitit. Desha të them që këtë vit ishte një rivalitet i fortë, por ne po krijojmë një traditë bukur dhe mendojmë që vitin tjetër ta festojmë dhënien e titullit Best Player me realizimin e njërit nga objektivat që besoj klubi do të ketë për vitin tjetër, kampionatin ose kupën. Urime. This is the picture. Try to paint it for you. Edhe she will try to wish you good luck and all that. Faleminderit. Very political.